Ditën e dieshme, emisioni me zemër të hapur, i autorit Sevisa Ahmeti, u vu në kërkim të një 17-vjeçareje nga Elbasani, e cila ishte larguar nga shtëpia në datën 13 shkurt të këtij viti. Nëna e saj denoncoi zhdukjen e së bijës, pasi kishte humbur shpresat tek organet e policisë. Pritëm deri në orën 9:30, doli vllai im, lart dyqanat, lart që janë të mbëlsirë, nuk i pa më. Doshim njoftoshim policinë atë natën se njoftuam, që nga ajo që humbëm, edhe menoshim se mos ndoshta të marrin telefon, edhe këtë pritshim. S'pritëm as telefonat atë natën, më mëngjes pasaj vajtim shoqim, mëngjes dhe në bëri denoncimin në polici. Gjatë zhvillimit e emisionit erdhën telefonata të ndryshme, të cilat na çonin tek i njëjti vend, në një zonë afër qytetit të Durrësit. Vetëm pak minuta pas përfundimit të transmetimit të drejtpërdrejt, Fatmira Çarçani ka marrë një telefonat nga Ebia. Ajo i ka thënë se ishte mirë dhe kërkonte ndihmën e familjarëve për të shkuar për ta marrë në të njëjtin vend, ku na çonin dhe informacionet e telefonuesve. Stafi i emisionit të shkontaktuar nga familja Çarçani dhe ka marrë lajmin e mirë të gjetjes së vajzës. Megjithatë, misioni vazhdon në mbështetje të gjitha fationave që ka nevojë për ndihmë.